Në prag të derbit kryeqytetas Partizani Tirana, I cili pritet të luhet rreth orës 18 të pasdites së sotme, policia e kryeqytetit ka bllokuar pikat hyrëse për në stadium që nga ora 13 e pasdrekës. Bllokimi I rrugëve u bë 5 orë para ndeshjes, ndërkohë që kjo krijoi problem tek drejtuesit e mjeteve të cilët u përballën me këtë. Në njoftimin për shtyp policia lajmëroi se nga ora 13 deri në orën 20 kur përfundon ndeshja do të bllokohet qarkullimi dhe parkimi I automjeteve në rrugën Papa Gjompali I dytë dhe në zonën përreth stadiumit Qemal Stafa. Por kjo nuk është pritur mirë nga drejtuesit, të cilëve ju është dashur të devijojnë rrugën shumor para fillimit të derbit kryeqytetas. Policia e Tiranës tha se të gjithë tifozët që do të ndjekin ndeshjen në shkallët e stadiumit duhet të jenë të pajisur me karta identiteti, ndërkohë që nuk do të lejohen një listë personash problematik nga të dyja tifozeritë.